Dashur shikues, u rikthyem në studio me pjesën e dytë të emisionit edhe do të flasim për një libër i cili promovohet sot, po unë nuk po zbuloj ku, qysh, në sa ora dhe shumë çka tjetër detaje, sepse i kam të ftuar dy mysafir shumë special. Bashkë me mua është zotri Nuhi Gashi, mësues. Mirë mëngjesi, kënaqësi që jemi bashkë. Faleminderit, përshëndetje të gjithëve juve në qanti. Faleminderit për ftesën dhe për mundësinë që shprehem këtu. Faleminderit shumë, kënaqësi. E po ashtu është zotri Kemal Çallaku, mësues po ashtu në Gjermani. Mirë mëngjesi, kënaqësi që jemi bashkë. Mirë mëngjes, faleminderit për ftesën. Fillimisht, qysh është ky mëngjes për juve? Po besoj sa është emocionues, është edhe kënaqësi sepse pas pak orësh do e bëni edhe promovimin e një libri që është i shkruar nga zotri Nuhi dhe personazhi kryesor është zotri Kemal. Qysh është ky mëngjes për juve? Po e nderoj mësuesin, po jap. Po, zotri Kemal, personazhi kryesor i librit. Po sigurisht është emocionues për arsye sepse është përmbledh puna rreth 30 vjeçare në Mërgat. Unë kam punuar nga viti 79 në arsim në Kosovë deri në vitin 92, ndërsa prej 94, 95 deri tash që është viti i fundit që janë proces mësimor dhe më të dje. Dhe gjitha e veprimtaria ime, sidomos në Gjermani, është përmbledhur në këtë libër, që titullohet Ekskursioni mësimor dhe edukimi identitar. Që unë kisha më thonë, nëse dikush e shikon vetëm titullin, nuk i ban aq përshtypje ekskursioni, çka është ekskursioni. Mirë, por nëse thellohet dhe lexohet në libër, shihet se është më tepër se sa ekskursion. Nga erdhi te kjo ide që pikërisht me bën një libër që flet për pak a shumë jetën e një mësuesi që është në Mërgem, edhe aq më tepër që ju pikërisht më tregut edhe jashtë kamerës që e keni njoft shumë vite më herët, ju ka lidh puna, edhe ju ka mbet kështu raporti edhe tash. Dy fjalë për veten, unë gjithë jetën në një farë mënyrë kam punuar në sistem të arsimit, brenda mësuesisë kam lëviza. Pas çlirimit, në liri kam punuar në Ministrinë e Arsimit të Kosovës, u ndërtuam një zyrë për mbështetjen e mësimit, po them shqip në diasporë, më shkort apo jo. Një mësim ku e ndjekin fëmijë të rritë shqiptar të moshës arsimit detyrueshëm, arsimit parauniversitar. Ishtë mosha më e ndjeshme ku njeriu krijohet si identitet kulturore, kombëtare, etj. Po jo. Në këtë rafsh unë pata mundësinë që ta ndërtoj vetë vetën në plan të komunikimit, informacionit, zhvillimit e tjera të ndërsjell, dhe njoha, po them, deri në 400 mësues shqiptarë që në këtë planet të vogël, të fshatin global apo jo, përpiqen të mbajnë gjallë gjuhën shqipe në komunitetin shqiptar, në atë që i themi diasporë ose mërgati, kësë e mërgatë. Ndër ata më të miret, kemi dhe mësusin Kemail këtu, apo jo, që në farë mënyrë është dhe personajë i libri tim, në që përmes punëve të ti e më vonë të përbashtave që i bëm, apo jo, unë projektoj, shtektoj në për konceptën, në për paradigma, në për doktrina, në për shkolla, në për gjithmonë rrafshë krahasimtare me më të mirat në Evropë, në këtë rast në Gjermani, dhe provoj të artikuloj më mirë nevojën edhe domosdoshmë e një qasje tjetër ndaj një kategorie pedagogjike, ndaj një vërmtarie pedagogjike dhe didaktike, jashtë mësimore, jashtë dhomës mësimit, jashtë shkollore, si që është ekskurzioni mësimor. Kemali shiku integralisht është mësus i kompletum, është një format didaktik vërtet poliedrike, mjaft i ndërtuar, por unë kam marrë vetëm një segment të sukseseve të ti, që na është bërë si shembull për gjithë të tjerët, ekskurzionin mësimor, si veprimtari ku plotësohet zhvillimi identitar i nxënësit shqiptar, ku do qoftë ai, për këtë rast kryesisht diaspore kemi fjalën. Pse, me që ekskursioni ofron shumë, ka shumë përparësi. Në zonë si zhvillohet drejt për drejt, aty për aty, pra është pytje shpejtësia e informacionit e edukimit, apo jo? Edhe ka një, në zonë si zhvillohet duke u kënaqër, që është shumë e rëndësi, se dojnë, fëmijët e dojnë ekskursionin, që ose është ekskursion, apo jo? Së është në një, që po di unë,
nuk kam një prapavi komerciale etj. Siç ndodh shumë herë. Dhe qëndrueshmëria, pse lidhet me emocionin, me forcën e përjetimit, perceptimit. Prandaj interesi është i shumë anshëm ajo. Këtu i gjeni projeksionet e mia personale, dilemat e mia me vetveten, me rrethin, me mjedisin, me shtetin, besa, me shtetin. Jo të pranishëm në masën e duhur në raport me nevojat kulturore arsimore të shqiptarëve, po gjithmonë të argumentuara përmes shembullit të personazhit që kemi këtu. Është histori interesante, është një shembull i mirë ku mund mësojnë podeshten edhe mësues të tjerë, subjekte të tjerë të shkollës apo jo. Libri ka edhe një pjesë shumë të çmuar të opinioneve, mendimeve të bashkëpunëtorëve tonë, njerëzve që punuan së bashku me ne, e shumicë edhe gjerman, profileve të ndryshme, duke përfshirë edhe kolegë gjerman, mësues, kolegë, drejtor shkollash, drejtues institucioni gjermane, me që libri do të shikohet edhe si një format i bashkëpunimit kulturor arsimor shqiptar gjerman. E jap këtë pasqyrë nëse e lexon me kujdes, natyrisht. Kjo është një farë. Po. Zotë Kemal, çysh pritë herën e parë kur mbase zotri Nuhi të propozoj që po e bëj një libër dhe po mendoj që ti me qenë personazhe, me qenë historia jote, sakrificat dhe gjithë çka që e përmendi që ju keni pasur gjatë këtyre viteve, ku keni punuar, në një shtet tjetër, jeni mundu me mbaj gjuhën shqipe gjallë edhe fuqishëm. Qështë të dukë si ide? Apo atë ndonjë dilemë që shko me dalë historia jam ose diqka, apo ja besove krejtësirë, zotrit Nuhi? Sigurisht se i besova për arsye se që nga fillimi Nuhi ishte për brenda projekteve dhe të gjitha këto ngjarje, të gjitha ato ekskurzione, edhe ardhja në zënëzve shqiptarë, në mandish, në zënëzve të përzirë shqiptarë dhe gjerman, mësus gjerman, edhe i shqiptarë kam qenë vetë mune, këtu në Kosovë, dhe ardhja në zënëzve nga Kosova, mandej edicioni me ata fëmijë të dëshmorëve që kanë ardhur në Gjermani, dhe më thonë, gjithëherë kjo ka qenë, i ka përcjell ata në zënëzve, dhe ka qenë brenda projekte, dhe i ka po, dhe i ka përjetu vetë gjithë do detaj. Prandaj, kush më mirë se Nuhiu do t'i parashton të këtë tematikë. Dhe ati nuk ka pas dyshim, profesionalisht po se po e pregaditur. Që nga fillimi, na kemi unë dhe disa kolegët e tjerë, jemi në pjesën ku paguemi prej palës gjermane. Më thonë, statusin është i regulluar. Me gjithate, me caktimin e Nuhiu si koordinator i organizimit të mësimit në diasporë, ishte një lehtësim dhe na u hap një dyrë për bashkëpunim me institucionet tona Kosovës edhe të Shqipërisë, sepse në hyrë në disa raste ka përfaqësuar dhe shtetin shqiptar. Kështu që për neve na u lehtësu puna dhe bashkëpunimi me institucionet, me shkollat, mande do të ketë efekte të shumë fishta ato vizita, për përmend bashkëpunimin, marrëveshje, partneritetin me shkollash, dhe mantri shkolla vendosën partneritet, shkolla Iliria e Prishtinës, me shkollën Anne Frank në Dortmund të Gjermanisë, shkolla Jeronim Derada nga Ferizaj me shkollën Kilhornshule në Dortmund, pastaj shkolla Asdreni nga Peja me shkollën Grimeshule në Arnsberg, dhe efektet të tjera të shumta, sepse kemi pas gati për çdo vit ose ardhin nga atje këtu në dhe, ose në zënës nga dheu atje në Gjermani. Dhe në hiu, vazhdimisht kur takoheshim këtu, por edhe në zënësve që i shkonin nga Kosova atje në Gjermani, ka përdojnë një shpreje që tash e përmendin atë në zënës, që tash janë martu, shumica prej tyre kanë kryu familje, nuk jeni në shëtitje, mëse mërë në shëtitje. Kjo është një orë zgjatur mësimore. Kjo është një orë zgjatur mësimore që zgjatë një javë. Dhe me thonë, është orë mësimore zgjatë një javë. Edhe në fakt është të ndoli, po kjo është shprejë tipike në hijut që i ka përdorë disa herë gjatë gjithë ekskurzioneve. Dhe ekskurzioni orë në është shtrinjë, dhe me thonë, një vetëm në Kosovë, po në gjitha trojët shqiptare. Në gjitha trojët nuk mund të them, po në Kosovë, në Maqedoninë e Veriut edhe në Shqipëri. Po.
Sa ka qenë e fështirëshëm basi krejt këtë eksperiencë, zotri Nuhi, sepse nuk është diçka që ka ndodhë vetëm 2-3 vitet e fundit. E përmendu dhe ti ka shumë vite që në base jam përmbledhur në këtë libër. Sa ka qenë e fështirë me shpre në shkrim, krejt ato që ka ti ke në mendjen tonë, në kujtesën tonë, edhe që ka ti ke punu tash e sa vite. Sepse, po e thëmë dhonë, nuk ka qenë thjesht një orë mësimore. Po është dëgjot. Ka qenë një ekskurzion i gjatë. Para është një tundim i mbrendshëm profesionali imi për të krijuar, për të shkruar, për bërë diçka, për të komunikuar me marësin, me lezusin e tjera tjera. Në këtë rast kam pas një favor, është detyrimi zyrtar, pozicioni prej administratorit në punësit shtetit, unë kam pas, kisha një databazë, një bank dhënave shumë akribe, shumë sakt. Që ndërtova me shumë mund dhe aty jo më pak se 90 gigabajt materiale depozituar, apo jo, që një pjesë e memorjes kolektive kësaj hapsire, apo jo, ishin aty në zyrën tim, në kompjuterin tim, dhe natyrisht ajo përbën një burim të pashtershëm ku mund të eksplorosh, mund të rikthesh, të analizosh, të vlerësosh, të artikulosh e tjera e tjera. Ky libër, në vërtet është vëllimi 3 i një serie të premtuar prej meje para 2-3 vitesh. Ishte koha pandemisë ku të gjithë kemi pas një jetë të dytë, mjaft gati kontemplative etj. Unë them, në base kena zbulu edhe shumë sajnë që se kemi ditë për vete. Unë në shkurt vitit 2020 një javë para pandemisë, po dola në pension. Atër një farë mjëre projektova dhe bëra një premtim publik se do t'i rikthehem njërë tjetër shkrimit profesionalit të fushëve. Ndërtova të në mandjen time një koncept për një seri libra, apo jo, që i kam tituluar Shkollë dhe Etnicitet. Dhe kjo është libri i tretë që po del në dritë, që doli para 2-3 ditë dhe që sot do të promovohet në Biblioteka Kombëtare. Prezenton gjithë ato që i tham, susi Kemal, natyrisht favori ka qenë njohja me Kemalin fillimisht dhe ai invencioni i tij për të punuar këtë fushë. E nisëm me ndoshta me pjesën më të ngjeshëm për çdo kohë prej Morisën Zanzëve me fëmijët e dëshmorë. Ishte shumë interesante. Ishte ideja e guximshme e Kemalit, me që thëmë shumë fishe guzimshme se kishin bëjshme me njerëz gogja të traumatizuar që kërkohej një raport i veçant me familjet të tyre, me prindin e tyre të mbetur, ose kënë pas rasin dhe pas një prind, sa di unë, bisedat me familjet e tyre, me kujdestarët tyre, për të fillimisht për të krijuar mirëbesimin e dur, sa i të lashet me vetë shtetin Gjerman, sa ta të botë kini kujdes duheshin viza, po ajo të i kalu falë Kemalit edhe drejtorëve të ti të shkollës, ku gjithë mirë kuptimin e dur, dhe i realizuam ato 3 edicione që ishin shumë frymëzuese dhe patën edhe efekte, mund të them, rehabilituese, ishte një terapi e mirë shpirtërore për ata fëmijë, që njohën botën, realitetin tjetër, i kësish sëllën atë dhe dashuri të fëmijët shqiptarë në Gjermani e kësoj mëra. Këto e refleksione, disa prej atyre shumë refleksioneve që njerë ju me kujdes mund t'i gjejnë në faqet e këti libri, apo jo. Pra interesi ishte i shumë fisht, dhe unë i ndodhur mes në këtë detë detyrimesh, emocionesh, projekcionesh, u ulla dhe ja ku e keni i librin. Libri ka një përmasje të shumë interesante, praninë e opinioneve të njerëzve të tjerë në të, duke filluar prej miqve, bashkëpunëtorve, kolegve të Kemalit të mitë në Gjermani dhe në ADHE, edhe deri të kolegë Gjerman, dhe të gjuhës tjetër, të kulturës tjetër, se tash po dalim të dimenzionin ndërkulturor i komunikimit i librit, edhe të nxënës shqiptarë në Gjermani që janë produkte kulturalisht dy kulturore, dy gjusora. Edhe kish fotografi, pra gjithë qka ka dhe pjesën dokumentare që për mu si autor ka qenë ngozja e mërzitshme se më ka marrë shumë faqe. Po ka njerë këni parasyshe një fotografi i thonë fletë ma shumë se njemi fjallë tjera tjera dhe jemi përpjekur të gjejmë ato ma shenjuset, ma emblematiket.
Dhe kështu doli libri, cili besoj që përveç anës thjesht teorike, doktrinare, ka dhe anën tjetër dokumentare dhe mund trajtohet si pjesa asaj që quajmë edhe memorie kolektive kombëtare se ky duhet depozitohet kjo punë mençore madhe e mirë që ka bërë mësuesi dhe me gjithë faktorët tjera. Zotri Nuhi po e tregon prej këto se që shka shku krejt rjedha. Mirë po për juve, zotri, ke majnë që keni qenë atje, sa ka qenë dështa e fështirë që me njës një iniciativ, një njës në të tilë para shumë viteve, dhe kur atëherë dim që edhe shteti në përgjithësi ka qenë shumë izoluar në krahasim për shambull me tash ose vitet e fundit, do më thonë base edhe kanë ditë shumë pak për Kosovën. Fillimisht mund të them se unë u integrova mirë në kolektivin e shkollës gjermane, pasi që prej vitit 2001 dhe 2005, gjysmën e fundit të orëve kam pas me nxënës gjermane. Edhe aty kisha rastin drejtë përse drejtë me kolegë gjerman të integrohem, të shoqërohem, edhe aje mu më ndimoj kër i krijova ato lidhjet edhe miqësin me kolegët edhe drejtorin e shkollës. Dhe pas taj nuk isha problem se fitova besimin. Dhe mani kam pas mbështetën 100% për gjithdo gjithë që kam dasht bëj, dhe mani kam vlerësu punën time, dhe kam pas fatë të madhë që Nuhiu ishte koordinator. Nuhiu prej pa me sparë, nëse e shikon, nuk të banë për shtypje, ka modesti të tepruar, vjen atje, se zakonisht kur vinë zyrtar nga Kosova, për nga Shqipëria, vinë me kolare, me ashtu. Nuhiu ka arë gjithë herë kështu, su kur pesheni sot që ashtë. Thjesht. Po thjesht. Mirë po me stilin e ti, sepse është specialist i fushës, ka përfitu dhe përvecu dhe zonë shumë miqë, ju vetëm të shqiptarve, të kolegve shqiptarve, të familjeve shqiptarve, po të institucionet gjermane, që fillimisht ka pas raste që kanë qenë shumë të rezervuar, kërë kanë pa në fillim me pamin e parë, pas të ajato janë bindë që është diçka tjetë kritësisht ndryshe, dhe kanë kriju një miqësi që shumë shpesh më pysin edhe shpesh lidhe me telefon drejtë përse drejtë për atjetë, përshëndesin edhe janë të lumëtë që kanë pasë komunikim me Nuhiun. Ata themë, Mosara, dy kemi sot këtu me promovim. Do t'jenë këtu? Po, po, bile, do t'juajnë, do interpretojnë në një vepër muzikore që i kanë kryuar e gas për njohjen me mësusin, janë frimzu. Erdhen në kas dje për promovimin e librit, dhe me thonë mësusin anglishtës edhe një mësusin muzikës, do të qëndrojnë 3-4 dit, kanë qenë disa herë në Kosovë, kuptuat gjithmonë me ekskurzionën që kemi pasë me nxënës, edhe me kolegë qërman, dhe kjo. Një bashkëpunimi mirë, mundeme me thonë kështu ka qenë promovimi shteti që nga vitet të hershme për mes juve, për mes këtyne projekteve, edhe që tashme është i paracitur edhe këtu. Është një libër i përshtatshëm për gjitha moshat me lexu, edhe që sigurisht munden me gjithë frymëzim, edhe me pasë që shka funksionu gjithë që ka ndoshta, është një histori paka shumë e vendit para disa kohë, kështu një përmbledhje. Të vërtet, kur është fjallat e moshat, unë pa ta provuar para ca vitesh dhe bora një testim, një intervist me shumë prej subjekteve, për nuk pata suksese, për e këto isha me nxjerë një edicion emocionesh prej fëmive, prej atyre që ishin brenda, dhe si kur i ka me të bërë që ndërgjegjes time që se arrita të bëja atë, po, këtë rast, libri komunikon me moshat rritura, pjesa tekstore e librit, apo jo, dhe kujtoj që është shkruar me një gjuhë mjaftë pranushme, dhe nuk do në fort. Një gjuhë të përditshme, kështu, të kapshme. Do thosha, ndo njerë ndoshta e kam tepruar në rafshin abstraksionit, a e mund të jetë pak e mërzitshme për një lexues të rëndomt, po është shumë e dobishme për profesionistin, për mësuesin e për ekspertin arsimit. Promovime, e tha, do të bëhet sot në ora 12 në bibliotekën kombëtare. Qysh do tjetë? A mundin me nëzbulu pak qëka është para poaj, përmende që edhe mësuset që kanë arë nga Gjermania do të kenë një pikë, do të kene përfolje një ju i sigurisht? Ndo është ta rutinor, hapet me një kangë që e këndo një nëzanë se mësuset ke majnë në Gjermania, pas i paralelim tjetër direkt në skena, sa i merë fjallën moderatorja dhe shpjegon, fëton në skenë, tonë në skenë drejturinë e arsim e kulturës prishtinese, këj libri për më votë bashkëpunim me drejturinë komunalet kulturës prishtinese, aty më të tjetë përfajsusja atyre së përgjallë gjithasë drejturje, ku do të
Natyrisht mbaj një fjalë për shëndetësi se është referenca themelore e organizimit. Më pas, në skenë do t'jenë recenzentët, janë tre recenzentë prestigjios me biografi mjaftë prodhanse të pasur këtë fushë, edhe do t'jenë, dy janë prej Kosovës, një është prej Shqipërisë, e pra në racionet Tiranë, në Romë, Prishtinë, tjera. Janë fushash të prafërta, edhe janë këta kryusit, musafirët e skenes, po thëmë të promovimit, a janë zënësja, do t'jetë një kryus shqiptar në Gjermani, një pedagog, një djalë shumë, perspektiv shumë i respektuar, që edhe shkruan, edhe kryon, edhe është publicist, edhe shkrimtar, besa është edhe këngëtar, dhe në Gjermani bën punën një pedagogu, një shkollë shumë prestigjioze, qytet, dhe do t'jenë këta musafire special, qifti Suzanne dhe Sek, Thomas, cilët kanë biografi gojat pasur në krimtari, në muzikë edhe në vizatim, në piktura. Dëshirë se në liber janë dhënë edhe dy skica vizatimet, projekcionet të Thomasit, që i ka pa i hapsirën e shqiptare, etjera. Është një mjeshtër e... Atë ishë në Weimar dhe në Erfurt, në Weimar në Gëtës atje, po. Dhe ata do t'luajnë dy vepra, njëra në piano, Suzan do t'luaj atë Firelize, Prelize, një njore, Beethovenit, një vepër e madhe, Gjermana. Dhe një vepër të ndërtuar, enkas, të frimzuar dhe të kryuar prej Thomasit për mësusin Gemajl. Është një vepër e frimzuar nga njoja, nga punë të përbashta, të t'luajnë në blok flaute dhe në kitarë. Që Thomasi ka dhe një vepër shumë të bukur pejzazhe shqiptare, shumë mësu, se është një mjeshtër në farë mënyrë i kitarës e interpretimit, komponimit, ka një bagazh krimtari në fushë muzikës. Dhe ata janë aty, kanë arritur në Prishtinë dhe sot do t'jetë... Do t'jetë një promovim artistik, po e thamë, nuk do t'jetë veç fjalime, por do t'ketë gjithë të shka. E më pas do të rëfehet, natyrisht do të rëfehet, do të flasë edhe... Kemajri para audiences, mund të flasë edhe në 2-3 fjallë, se unë kam folë liber, se kam që flasë. Edhe eventualisht në një interesën tjetër që mund të thotë diçka aksisoj më radhë. Familia Qalaku ka përgaditur një koktej rasti aty. E më pas do të shkojmë kolektivisht të vizitojmë ekspozitën aktuale në Prishtinë, të shtatë reporting house që është, ku do të na presë ideatorja, saj, autorja, Sonja Gjara. Kjo është e skenari i promovimit së. Zotri Gemajl, ju jetoni në Gjermani, edhe aktualisht, edhe vini për pushime në Kosovë, edhe sa ka qenë kjo në base e fështirë lëvizja Kosovë, Gjermani, por edhe me mbajt fuqishëm gjuhën Shqipe atje për mes mësimit, sepse tha Zotri Nui që keni një vlerësim shumë të madhë dhe nga kolega që nuk janë shqiptarë edhe kjo është krenari për shqiptarët, sigurisht që kur shohim që po arrin shqiptarë dhe po arrin të kenë respektin, po ashtu të jenë të suksesshëm në punën që e bëjnë. Unë zyrtarisht nga 1 prilli jam në pension, por qeveria shtetit atje më ofroi që edhe një vit mund të vazhdoj punën, dinë që është vit i dashëm, dhe më thonë dhe këtë vit punoj. Dhe sa e vështirë ka qenë, nuk ka qenë e vështirë se për fatën e mirë pushime kemi 4 herë në vit, dhe me thënë e sikur këtu parafërsisht janë pushimet, edhe unë kam marrë thuaj e se për gjithdo pushim, qofte edhe 2 avur apo 1 avur me fëmijit, sepse qëllimi imi vetë mështë që në ratë parë investimin fëmijit, që fëmijit të ruajnë gjuhën, kulturën, traditën, trashëgiminë tërën kulturore tjera. Dhe në këtë drejtim, besoj që ja kam arrit, për e prement vetëm njërin nga 3 fëmijit, që është Lulzim Qalaku, djalim, aj përnën si mësus, vazhdojnë profesionin tim atje, fillimisht ka përnu 5-6 vite me nëzënë Gjerman, sa ti kam baru në universitetin, ta është ka kalu me nëzënë Shqiptar, përnën me nëzënë Shqiptar, dhe me thënë, dhe nuk mund të dalohen fëmijët e mi, se a jetojnë këtu në Kosovë, apo jetojnë atje. Dhe vazhdimisht unë ju themë Shqiptarëve atje nga pozita që kam, mos u krenoni, se keni bo 3 shtëpia, po një makinë të mira, po keni të bu të hola, por gjithë investimin bërni në fëmijët e juve, se kjo investim është më i vlefshëm se gjithë tjerët. Ata nuk ishin një rezultatet që jenë shumë dekada më vonë, jo me njerë aty për aty mas një mujë që kërë marrë në pagesat, apo mas disa muajve,
për rezultatet që jenë më vonë. Pikrisht shembullin e them prej familjes time, që kanë pas sukses edhe ka shumë familje tjera që vërtet kanë investuar në fëmijë, janë familje të suksesshme sot në zonë të cilët kanë ndarë në shkollën Shqipe, të cilët kanë vizituar shkollën Shqipe, janë drejtore shkollash në Gjermani, janë mjek në përspitale, në zonë të mitë të cilët kanë qenë, kanë vizituar shkollën Shqipe, dhe këto janë rezultatet. Knaqem dhe me thonë, ashtë i suksesshëm, shteti Gjerman investon në këtë formë të mësimit, sepse ai nxënës, ai person i rritur pastaj është i vlefshëm, sepse gjuhën gjermane s'ka mundësi për mësë me ditë, prej klasës parë shkon deri në përfundim studimeve, pa është problem me rujtë gjuhën, dhe të integrohemi, ai profesor Regja e kishte një temë, të integrohemi, si të integrohemi, pa u asimiluar. Në fakt, kjo është misioni ynë, i gjithë mësuesve shqiptarë që punojnë në Mërgat. Të integrohemi në shoqërinë e tyre, domosdo, por pa u asimiluar. Kjo shumë e mirë. Faleminderit shumë edhe një herë për këtë kohën që e ndajtët bashkë me ne. Unë po ju uroj shumë sukses sot në promovim, edhe shkoft ashtu që ju e keni planifikuar edhe veç më mirë. Shumë faleminderit. Dy fjalë rreth promovimit se miku nga mendja parës. Ky është promovimi i parë publik që bëhet sot. Promovimi i radhës do të jetë në Gjermani me datën 14 shtator. Do të shkojmë këtu bashkë në Gjermani. Shpadur dhe ai ka si bëhet në patronatin, them kushtimisht për kujdesjen shkollës. Drejt për drejt autoriteteve gjermane dhe komunitetit shqiptar atje do të jetë një ngjarje po ashtu. Interesante dhe. Është shumë e mirë. Faleminderit shumë edhe një herë, kënaqësi zotri Nuhi, zotri Kemal, faleminderit shumë, kënaqësi, suksese dhe paqet një ditë mrekullueshme. Faleminderit. Mund të vini atje, po, regjistroni atë. Po, me shumë kënaqësi. Shumë faleminderit. Faleminderit që na jepni mundësinë. Dashur shikues, ishte me një bisedë shumë interesante në studio, sot në ora 12 pra është edhe promovimi në bibliotekën kombëtare të Prishtinës, edhe sigurisht që munden më ardhë kushdo me qenë pjesë, mundeni me shku, me ndjen nga afër edhe krejt atë plan program që është falosën këtu në studio, edhe me shiju një kësështë. Ne po shkëputemi me një blog të shkurt marketingu dhe rikthejme me pjesën e tretë të emisionit.